Po jam një brend i njohur tani më në vendin ton, Hera vazhdon të punoj akoma edhe kësaj radhe, do të thënë vini me diçka të re. Që do thotë se po vazhdoni të punoni, është një koleksion i ri, vjeshtë dimër, i quajtur Metamorphosis. Na tregoj diçka më tepër. Po, si zakonisht ne kemi premtuar që do të prezentojmë dy koleksione në vit, dhe kësaj herë kemi zgjedhur koleksionin ta bëjmë Metamorphos. Inspirimi Metamorphos vjen kryesisht nga flutura, nga ngjyrat e fluturës duke dalur në vjeshtë. Nga kjo dhe imi inspiruar, po. Atër, sa na trego sa fustana janë gjithsejt në të koleksion? Ja mbaj me në që koleksion e i kaluar, gjithashtu unë isha në intervist, kanë qenë gjyrat e kuqe dhe e kaltërt. Ka qenë e kaltër, e gjelbërt dhe e portokalle. E portokalle, nuk ka qenë e kuqe? Jo, s'ka qenë e kuqe. Ka nuar ndoshta pak në të kuqen dhe më është dukur në atë ngjyrë. Mi gjitha të tani cilat janë ato ngjyrat që... Po, tani koleksionin ton... Që e përshkruan vjeshtë në fakt, po, duke shkuar nga dimri. Koleksioni unë përmban vetëm dy ngjyra kësaj here, që është zeza dhe e verdha. Do me thonë e verdhë safran ngjyra. Sa fustana gjithsej? Gjithsej kësaj here kemi bërë 22. Dhe kontrata me, në fakt, marveshja me ambasadoren e brendit juaj, me Heidi Lushtakun, po, vazhdonë akoma dhe si duket po ecën më së miri. Po, shumë mirë shkon kontrata me Heidi Lushtakun. Ne gjithmonë kemi prezantuar prej që Hera ekziston me Heidi Lushtakun dhe besoj që do të vazhdojmë edhe në të ardhmen. Qershorin që të këtij viti në fakt, kishit një aktivitet shumë të madhë në Gjenevë të Zvicrës, ka qenë një sfilat të koleksionit opera. Në të rëgohë diqë më te përpër? Atë sfilat e prezentuam në Gjenevë të Zvicrës, në Hotel Kempinski. Ka qenë një sfilat vërtet më madhe që kemi bërë dheri tash. Ka pasur mbi 2000 persona tëftuar dhe kemi kaluar vërtet shumë mirë. Si ju kur jetë procedura e brendit Hera në Zvicër? Brendi Hera vetëm vazhdone të rritet në Zvicër, interesimi është gjithmonë më i madhë, pashtu edhe në shtetet për rreth kemi filluar të gjersojmi shumë, shkon shumë mirë. Po në vendin ton? Edhe në vendin ton mirë është. Mirë, pasi këtu e kemi edhe ateljen e prodhimit, kemi edhe butikun ton tash, shkon shumë mirë. Çfarë pritet në të ardhmen nga Hera? Do të vazhdojmë me koleksionet tjera. Vazhdon si në fillim, ashtu edhe deri 5 vite apo sa ka qërë për të vazhduar kontrata. Në fakt më thuaj tani do të vazhdoj kontrata edhe më të... Po, pa qeter. Si ndjesh duke bashkëpunuar me të vend? Ndjehem shumë mirë, gjithmonë bashkëpunimin e kena shumë mirë së bashku edhe kur vina këtu në punojmë edhe në Zvicër, për çdo fotosesion i bujna edhe Fashion Week këtu në Skopje. Dhe gjithmonë është një kënaqësi shumë e madhe për më marrë me punë këtu. Po, e mbaj mend që koleksioni i kaluar ka bërë motë shumë i ftohtë. Po. Në krahasim me tani është pak më ngrohtë dhe me siguri që ndihesh më komod. Po, sot jam shumë e kënaqur se kemi diellin, nuk është shumë ftohtë dhe shootingi normal është është shumë më lehtë se sa kur është ftohtë. Po, dhe për më tepër ngjyra e verdhë të rinë shumë bukur. Faleminderit shumë. Gjë që në koleksionin e kaluar e përmend që nuk ka qenë prezente ngjyra e verdhë. Si po ndihesh në këtë fustanin? Apo ndihem shumë mirë. Në fakt na trego për këtë fustan që e ke. Okej, koleksioni këtë vetë është Metamorphosis, kemi 22 fustana, ngjyrat e verdha dhe të zezë. Kusht fustan i koleksionit ma i rëndësishme, i mramti, ma i bukri. Të tërë jenë shumë bukur, është një koleksion këtë vetë shumë i mirë dhe gjithmonë një më shumë e knaqë me vesh fustanat e herës. Cili është fustani me radhë që e këtë veshëm?
Kjo është fustani i koleksionit që ka që është i punuar më shumë ti. Dhe që është i ata tjetrit që janë pak më thjesht se sa kjo. To janë pak i përkasen asaj më elegantes. Po, eksakt. Edhe të tjerë që janë më elegante, por kjo është më ironi. Po, përmend edhe ngjyrën e zezë, në cilën ngjyrë ndihesh më mirë ti? Zeza më pëlqen shumë, po ngjyra e verdhë ndoshta me flokë dhe me sy është diçka më special. E di si është profesionin tënd në vendin tonë dhe në Zvicër, si modele? Më falë se kuptova. Si është profesionin tënd si modele në vendin tonë dhe në Zvicër? Si është të jeshtë modele këtu dhe në Zvicër? Nuk ka ndryshim shumë të madhe, punën të me bojë njëjtën në kondicion në për gjdo shtetë. Është vërtet që mbjohën, sa ndronë, gjuha, kultura, këtë të sa ne të ndrojnë, po punën të me bëjë gjithë mund njëjtë, se në gjdo shtetë. Po, dhe duke përjashtuar tani i herën, të bashkëpunin, po, qëfar pritet nga profesioni juaj në vazhdimësi? Ka aktivitetet të tjera, ka projekte po, ka, në cilat po, po, do t'jesh? Po, po, kam projekte të reja. E tani, si kur edhine, kam bo kontrat me Espresso, kam në shkru me agjensën matë madhë në Zvicër, kam disa projekte tjera, reklama tjera, kontrata që kam bërë, që halos janë publike, po edhe pak dhe të bëhen publike. Sukses, Heidi! Faleminderit shumë! Hera e parë që po bashkëpunon me brendin Hera. Na tregu se të duket ky bashkëpunim. Po, është një knaqësi shumë e madhe, sidomos kur e di që është një kompani shqiptare që ka punuar, domthonjë që punon në Zvicër, dhe është prej Maqedonisë, se nuk është lehtë me deportu në shtetet evropiane, kështu që është knaqësi shumë e madhe. Ishim duke fotografuar, duke bërë fotosesion, një model e bukur, e mirë, fustanat rrinin jashtëzakonisht bukur. Si të duket kjo koleksion, si do dalë? Si ishe syni juaj po, si fotograf? Pa dyshim, kur është modele e bukur, janë fustanat e bukur, nuk mund është, veç nëse fotograf i krejt out, se pesoj që kanë me dalë shumë bukur. Unë jam shumë i knaqën, Heidi është një profesioniste, modele profesioniste, po ashtu edhe fustanat janë shumë bukur, në pirinë dhe asaj bukur, edhe këtë lokacionin e kemi zhjithë shumë të mirë, edhe shpresoj që edhe fotografit kanë dalë shumë bukur. Po, duhet përqendrohem tek lokacioni. Me të vërtetë është lokacioni i bukur. Sa është e rëndësishme që të jetë ambienti i mirë për ta një fotosesion? Po, duhet të jetë i mirë, duhet të jetë i përshtatshëm për koleksion. Mu kur mi dërgun fotografit për herë parë, më thanë drejtën më pëlqej shumë. Tash kemi fillu një herë këtu jashtë, edhe tash duhet të jina mrena shumë bukur. Edhe janë të shku fix këty në fustanat që i kanë Hera, edhe për shtatën shumë mirë. Mund të vazhdosh të eksperimentosh akoma, pasi që kishte edhe shumë fustana të tjerë? Po, ka shumë fustana, vetë sa kemi fillu fillimi, kështu që tash të të shohëm. Është interesant, se i kemi vetëm dy ngjyra, është e verë dhe e zezë, është një kontrast shumë i fort, që pa dyshim del shumë bukur. Po, do të vazhdosh që të bashkëpunosh me Herën? Gjithmonë, unë jam i hapun fotograf, artist, pse jo, sidomos si që të kam fillim me kompani shqiptare që janë sukseshme në për Evropë, pse jo, është gjithmonë këna ci. Po, ndërku nga të një anë shkollojnë pak Herën, nga po, profesioni juaj që farë pritet në vëshim si ka projekte me cilat i ndoshtat do bësh një kontrat bashkëpunosh? Po, unë e zakonisht punoj, duha me projekte ndryshme në Kosovë dhe në për Evropë, Maqedoni më pak, po kam fillu, dhe më thonë, se kam fillu dhe këtë me disa projekte me punu. Jemi duke marrë me projekte ndryshme, së do mos edhe në punojnë në Zvicër, po kryesisht jemi fokusu me artistat shqiptarë që e në Kosovë dhe në Shqipëri.